Ju përshëndes me këtë Super Sport me këto pamje të drejtë për drejta nga Selman Stërmasi, stadium që për herë të parë në historinë e tij do të mund të luhet me ndriçim, do të inaugurohet dhe sistemi ndriçimi artificial në stadiumin e dytë të kryeqytetit pas një investimi të rëndësishëm të bërë nga klubi i futbollit Tirana dhe që sigurisht do t'i mundësojë kësaj skuadre një tjetër mundësi për të shijuar në mënyrë më të mirë një ndeshje futbolli, një sfidë të luajtur prej skuadrës bardhë dhe blu. Emini vjen me ky top e kthyer dhe pas ka mundësi Emini pranë golit skuadra e Kukësit. Dhuron spektakël Izair Emini. Mika. Dhe më pas kjo me kokë, sërish Izair Emini i ka shpëtuar mbunimin të mbrojtjes. Nuk arrin të dërgojë topin në kuadrat. Kanë tifozët e skuadrës së Kukësit. Ndërkohë Masato Fukui në pozicion të rregullt përballë Kolicit. Drejtimi Masato Fukui, portazh bosh. Vjen më pas ai krosim dhe godim me kokë ka realizuar skuadra e Tiranës. Gjergji Muzaka në minutën e 20. Gjergji Muzaka kalon në përsi skuadrën bardhë dhe blu. Dhe ka një mesazh për gjithë. Shamal të kalim në krahun e djathtë ka një mundësi Anci Nika në hyrje të zonës. Anci Nika me këtë krosim dhe Bakaj decisive e ndryrje. Topi edhe në zonë. Ka top të larguar portazh bosh. Emini dhe ka ndryrë në momentin e fundit. Edvan Bakaj është ai që ka bën, por ai që bën dhe një ndryrje shpëtimtare. Shohim topin e lartë në zonë. Ka i devime pas Flores, ka goditur dhe barazon skuadra e Kukësit. Erik Flores, krejtësisht i lirë në shtyllën e dytë. Ka goditur, ka shënuar dhe ka një dedikim ai pikërisht për nënën që ishte ndarë nga jeta vetëm një ditë më parë. Një kalim në krahun e djathtë, vjen pas krosimi rrezikshëm. Është Emini që ka kthyer për pas Flores. Goditja, topi në shtyll. Më pas sërish goditja dhe Bakaj. Çfarë mundësie për Kukësin? Erik Flores ka patur një mundësi ideale për të kaluar në përsi skuadrën e Kukësit. Gati Vucaj. Shëm këtë top të lartë në zonë, më pas është Fukui me këtë goditje dhe reagon shkëlqyeshëm Enea Kolici. Drejtimi Masato Fukui reziston një ndryrje, topi që merr nga ana e Zhan Karyokës. Lojë që është vendosur me shpejtësi në krahun tjetër. Topi në zonë për Dvornekovic përballë portierit. Dvornekovic ka një devim, portazh bosh, goditje dhe rrjetë jashtme. Goditje nga këndi. Flores. Provon goditje nga distanca. Kërcënues edhe një tjetër braziliani. Pikërisht në këtë moment dëgjohet dhe sjellëzimi i kryesorit Olci Sokoli ka dhënë fund një prej ndeshjeve më të mira të këtij sezoni në këtë përballje mes Tiranës dhe Kukësit. Gjithçka e mbyllur në barazim 1-1. Partizani kërkon rikthimin tek fitoria, ndërkohë që Teuta të ruaj ritmin për vendin e tretë në kategorinë superiore dhe sigurisht dritaren për të shkuar në Evropë. Ju përshëndes miq të Super Sport, ju uroj mirëseardhjen në këtë sfidë të fundit të fazës së tretë, sfida e cila sigurisht do të thojë shumë dhe për renditjen e skuadrave. Teuta e cila kërkon të përfitojë nga përballja direkte ndërmjet Tiranës dhe Kukësit, ndërkohë që Partizani pse jo shpreson tek një ndalesë Skënderbeut në shtëpi ndaj flamurtarit. Një top pas shpinës provon ta kthej Alban Hoxha, traversa i vjen në ndihmë. Përfunduar më pas jashtë. Vjen ky krosim, topi në zonë Batha, kërkon një prekje me dorë, largon më pas Musta, vjen aksioni. Edhe një herë, Filipe Gomez shkon fundore, çon shumë përpara topit. Filipe Gomez tenton krosimin në shtyllën e dytë, shkalla për Sukaj. Sukaj kërkon hapësirën. Sukaj nuk arrin të shmangë ndërshtarin dhe del du Musta, që vjen në Super Sport. Ndërkohë kjo tentativë, Feyzullahi. Gjysmarku në zonës dhe Lena, ndërkohë ky topi devijuar dhe 1-0. Idris Batha shënon ashtu si sezone më parë në këtë stadium, por tashmë me fanellën e Partizanit. Kalon në avantazh të kuisht. Minuta e 52, Idris Batha, ai që kalon në avantazh
zhbllokon sfidën. Ndoshta lojtari që më pak prite një gol nga shtatarët e mbrojtjes, nga Tanda, Bicaj, Krasniqi, Fezullaj apo Sukaj. Nuk mendoj që shpotimtari një goditje standard do të ishte Idris Batha. Apo një surprizë ndoshta me Bathën, është një krosim, një skem kjo. Sukaj, Fezullaj, Moçka Vila dhe nuk arrin më pas Xhevair Sukaj. Çfarë mundësie? Lukic, krosimi kësa radhë është i lartë, Del Hoxha, do vishtë aty Ila, një prek me dorë, ndoshta ajo vion aksioni. Pozicioni pa rregull për Jonathan. Trashi dhe Batha, që se kështet ekzekutuesi. Nise, Trashi, goditja ti Moçka. Ka qenë e letë. Vjen krosimi, në qendër zonës shtyllën e dytë Sukaj. Ndalet, Xhevair Sukaj. Vjen një tentativë, ka kaluar topin. Top në zonë, vjen goli! Vullosin rezultatin Asion Daja. I ardhur nga Stoli, ka vullosur fitoren për skuadrën e Partizanit. Top gjatë, Jonathan, pozicioni i rregull, Jonathan, Alban Hoxha. Çfarë humbet Jonathan? Dhe kërkon topin Kridens Meda, vjen këtu për shëllima përfundimtare. Partizani rikthehet tek fitoria pas barazimit me Skënderbeu në javën e shkuar, teksa ndalet Teuta. Përshëndetemi të Super Sport Vllaznia, Bylis Vllaznia, ndeshje e vlefshme për raundin e 27 të kategorisë superiore, dy skuadra. Një moment mjaft delikat vinë në këtë përballje kundrejt njëra tjetrës. Një sfida ndërmjet të dyja skuadrave, topi i parë i cili niset nga skuadra e Vllaznis. Është i lartë në qendër të zonës, top devijohet. Jashtë kuadrati. Stefan Cicmil. Top është devijuar, më pas në atë zonë Kalaja me këtë tentativë 0-1 Vllaznia. Zhbllokohet sfida. Merr avantazhin Vllaznia kundrejt Bylisit. Arrin të shënoj Kalaja. Goditje këndë me kërësimit e zonës dhe top është devijuar, mbetet në atë zonë, shkëm që do arrit krijoj tashmë skuadra e Bylisit më pas provoj ky pasim, shkendo mundësi, del nga mirë Vujadinović në momentin e fundit. Edmilson provon kërësimin drejt qendrës, më pas Varea, vjen ai devijim i Dragojević. Duke si një duel ndërmjet të dyve. Si nga këto pamje. Por shikojmë njëherë momentin që pati skuadra e Bylisit. Pas ti krosimi drejt qendrës nga ana e Edmilson. Luhet shkurta më pas Stefan në qendër, nuk e devinohet shtylla. I bën në ndim Bylisit. Varea, provon Varea. Arrit e kushtoi, por jo sakt. Dragojević mbetet në sulm Bylis. Vjen këndërhyrje e Endri Vrapit. Një mundësi mjaft e mirë për skuadrën e Bylisit, por nuk arriti dot Varea të mposhte Dragojević. Varea, shkendo mundësi, hapet loja drejt krahut, tjetër topi fort në drejtim të Muskaj, provon ta mbërri Muskaj. Vjen dhe ky krosim drejt zonës, por fillimisht ai top kishte dalë jashtë vijave kufizuese. Do të kemi thjesht rivënë nga fundi në favor të Vllaznis. Fajt par. Similar drejt zonës, topin e qendrës pas këtë tentativë. Kontrollon mjaft mirë. Shkëlzen Ruçi. Me goditja e Edmilson e menjëhershme në drejtim portës për shumë larg kuadratit të Dragojević. Shkem një herë këtë mundësi me këtë goditje dënimi për Bylisin. Dhe vjen në top Brahja, shkem mundësi me të dalë përpara drejt sulmit. Ban kontrollin e topit Bardulla, provon Bardulla. Që vjen dhe sinjalizimi gjyqtarit, Enea Jorgji mbyllet kjo sfidë, fiton Vllaznia në një transfer në të vërtet mjaft të vështirë kundrejt Bylisit, e cila sërish nuk arrin dot të gjej fitoren, fiton sërish në krahun tjetër Vllaznia në ndeshjen e saj të tretë radhazi, pasi arriti të fitonte mjaft mirë kundrejt Tërbunit me rezultatin 4-0, fiton në përballë Tiranës, fitoi dhe në Ballç kundrejt Bylisit. Përshëndetemi të Super Sport, Tërbuni Laçi është ndeshja e raundit 27 të kategorisë superiore.
Ka arritur të fitoj Laçi me rezultatin 4-0, ka qenë ndeshja e fundit për vitin që lan pas nis kjo sfidë në me të dyja skuadrave. Shkem se si do të reagojnë në këto dy skuadra kundrejt njëra tjetrës. Dedim pretendon dhe për një faull shkaktuar nga Dostit, cili ndërhyn dhe një tjetër mjaft mirë. Sërish Albi Dosti provon të shërbejë në qendër për Valdan Nimanin, vjen kjo tentativë. Jashtë tentativa e Valdan Nimanit, por do të kemi goditje këndi pasi kemi patur një devijim nga ana e Glant Haxhos. Po provon vazhdimisht skuadra e Laçit, do pas ky pasim në qendër shkëndijë mundësi tentativa e Nimanit. Nuk gjendët kuadratin e portës e Glant Haxhos. Shëndesh me kuz damar për sivër, me sa duket niset Soza, qendrore. Lehtësisht e kontrollueshme ajo tentative e Ademir Sozës nga ana e Haxhos. Një kërcim drejt qendrës, Haxho kushton ato për të larguar nga ajo zonë, edhe pse vazhdon të provojë të qëndrojë ndër sul me Laçi me këtë tentativë. Chetkovic protestojnë vendasit të gjyqtarit ansor. Nuk janë as pak dakord me vendimin e gjyqtarit ansor për këtë moment, pasi pretendonin se kishte një pozicion të parregullt. Edhe ky kërcim është i lartë drejt zonës, provon Chetkovic të shërbejë në qendër shkëndijë mundësi, nuk e drejtë të mban Dosti. Po pas largohet mjaft mirë nga ana e Becit. Shkëndijë në këtë moment ku provoi të shërbente në qendër Chetkovic, por nuk ja doli të mban të koordinojë Albi Dosti. Tashmë Karakaçi me këtë tentativë, 1-0. Shënon Tërbuni, zhbllokohet sfida. Merr avantazhin me anë të Abbas Karakaçit dhe festojnë me Viktor Gjonin të gol shënuar. Provon pasimin e qendër, vjen ndërhyrja e Aleksandar Tasic, jo e saktë, i cili provon të luftojë dhe një atë zonë për të larguar top nga zonë, më pas Chetkovic dhe Haxho reagon në mënyrë perfekte. Pas asaj tentative të Marko Chetkovic. Mirë, është Alush Gavaza, i provon të pasimin e qendër, është në pozicion të rregullt. Marinaj shkëmbë dhe arrit krijoi tashmë me këtë dalë John Marinaj, i futet në fushën e lojës pasi zëvendësoi. Më pas pasimin e qendër, nuk ja drejt mban Martin Dedim, mbetet në sul Tërbuni. Fangaj në qendër, kupton gjithçka mjaft mirë. Skuadra e Tërbunit me krosimi i Chetkovic drejt zonës dhe top devijot, më pas kjo mundësi 1-1. Me sa duket jo, pozicioni pa rregull. I pa rregull pozicioni për golin e skuadrës së Laçit. Do ta rishikojmë një herë tjetër për të parë në rast se ka qenë apo jo në pozicion pa rregull. Shihni këtë përplasje të tij me Karakaçin, por shitesh me këtë mundësi Nimani! 1-1 barazon Laçi. Në minutën e fundit të kohës së rregullt ka arritur mjaft mirë të barazoj Laçi kundrejt Tërbunit. Do të kemi 4 minuta shtesë deri në fund të këtij takimi. Gjen mjaft mirë golin e barazimit Laçi kundrejt Tërbunit. Po një tjetër Marinaj, do vjen sinjalizimi gjyqtarit të mbyllet tu kjo sfidë, nuk ka fitues ndërmjet të dyja skuadrave. Ju përshëndes miq të Supersport dhe mirë se vini me javën e 27 kategorisë superiore që përkon me javën e fundit fazës 3. Do të jemi së bashku me sfidën me Skënderbeun dhe Flamurtaj, një pamje të drejtë për drejtë nga qyteti Korçës për të pritur të supersfidë në formacionin titullar të skuadrës Flamurtajt. Ka startuar sfida, shijoni këto 90 minuta janë vërtet tepër emocionuese. Teksa vjen aksioni me anë të Liridon Latifit, në krahun e majt, shmang nga pikë kundërshtarin e tij Latifi, krosimi brenda zonës, por ka një flamur lart. Një pa rregull pozicioni për Gerard Prognin. Niset Radas me këtë goditje, çfarë goli! Marko Radas! Minuta 13, spektakolar! I mrekullueshëm do thoja. E ka çuar topin aty ku nuk mund të mbrinte dot Ilion Lika. Skënderbeu 1, Flamurtari 0. Tjetër pasimi mirë tek Sali, por lart flamur i gjyqtarit. Orelesi dominon tek James. Shërben nga pyr James tek Sali, pozicioni është rregull, shkon jashtë e goditje. Çfarë mundësi për Amdi Salin?
Minuta 35, duhet 10 minuta që mbyllet pjesa e parë. Goditi dënimi në favor të Skënderbeut pranë topit Radas. Një krosimi në zonës ka një devijim dhe shkon jashtë. Ilion Lika shpëton skuadrën e Flamurtarit nga psimi goli i dytë. Pas atij topi goditur me kohë nga ara e James. Ndryrje vendimtare e portierit të skuadrës së Flamurtarit. Krosimi i Lushtakut brenda zonës. Ka një top devijuar. Dhe këtu ka penalti të gjyqtari. Ka penalti në favor të skuadrës Flamurtarit në minutën e 37. Gjyqtari akordon 11 metrësh në favor të vlonjatëve. Shëndet gjyqtari, nisa Lushtaku godet barazon 1-1. Kushtrim Lushtaku. Edhe tjetër Flamurtari arrin të reagojë mjaft mirë, duke gjetur golin e barazimit në minutën e 39 me një penalti. Këtë nuk ka kuptuar dot krahun Orgez Shej, ashtu siç bëri në sfidën kundër Partizanit. Teksa shërbet mjaft mirë përpara këtë Hamdi Sali brenda zonës ka këtë mundësi, ndal Ilion Lika vjon aksioni, kjo goditë shkon jashtë. Çfarë mundësie për skuadrën e Skënderbeut për tu rikthyer avantazh. Tjetër rast i mirë për Hamdi Salin. Këto prapa rrezikshëm ka dalë Shej. Tepër i sakt. Pas atij topi të kthyer nga ana e Jashanicës. Krosimi Lushtakut brenda zonës, ka devijim me kokë më pas provoni Drizaj. S'është devijuar sërish ai top. Dhe ka një tjetër goditje nga këndi. Tu kërkohet i faull, nuk shtikti mendimi i gjyqtarit, vjen lojën. Edhe tjetër Liridon Latifi findet ndaj Besnik Krasniqević, arrin ta shmang. Vjen pasimi ullet brenda zonës, James ka këtë mundësi, godet jashtë. Çfarë mundësie? James Adani kishte shansin më të mirë për ta çuar skuadrën në dhomën e zhveshjes në avantazhin 2-1, por nuk ja doli. Mirë kusimi brenda zonës, kjo godet me kokë, shkon rrjet, realizon si gjithmonë ai Hamdi Sali. Minuta 55, Skënderbeu 2, Flamurtari 1, rikthehen avantazh Korçarët. Skuadrës Skënderbeut vjen krosimi i Progni dhe lart brenda zonës. Kërkon një prekje me dorë dhe ka penalti të gjyqtari. Penalti për Skënderbeu në minutën e 59. Por një tjetër prekje me dorë. Niset Hamdi Sali godet dhe çon rrjet 3-1. Hamdi Sali gjen golin e dytë të këndshëm dhe treti për Skënderbeu dhe me shumë mundësi golin që çon nokaut Flamurtarin. Nuk mund të mungon të Shkodrani, goli tretë që shënon Flamurtarin në këtë sezon. Shkoni këtu me humor e ka marrë mjaft mirë kushtrim Lushtaku, provon skuadra Flamurtari, përpara kërkohet Danilo Alves, brenda zonës ka këtë mundësi, e ndal Shej për një çast më pas. Ndërhyn dhe Renato Arapi ka faull në favor të mbrojtësit të Skënderbeut. Çfarë mundësi e mirë për blonjatët për gjetur golin, që ndoshta do të mund të reapë sfidën. Tjetër pasim përpara, tepër i shpejt është Liridon Latifi, vetëm përpara portierit arrin ta shmang Latifi. Hika ikur ai top. Liridon Latifi. Top Ilion Likës dhe rrezikon shumë, vjen James Adani. Gjen golin e katërt skuadra Skënderbeut, por kjo është një dhuratë lojtarëve të Flamurtarit. 4-1, minuta 75, një gol i dhuruar kjo dhe shikon akoma më tej rezultatin skuadra e Skënderbeut. Tjetër aksion i mirë është këtë, brenda zonës Orelesi nuk arrin të përfitojë. Dhe ka faull që përket skuadrës Flamurtarit. Ja dal mjaft mirë ai top James, provon të avancojë në ekranin e djathtë. Kërkon pasimin brenda zonës dhe shkon jashtë e goditja Hamdi Salit. Çfarë mundësie për sulmuesin Shkodran për ta çuar në 5-1 ndeshjen, por me njëherë këto përpara drejt Salit këtu. Vjen aksioni Sali me portën bosh, ka këtë mundësi, godet dhe çon në rrjet. 3 golesh i Hamdi Salit. E kërkoi me gol 3 gol që këtë ndeshje dhe e gjeti. Në një farë mënyre, le të themi, kërkon ndjes James, kërkon të ta çonte ai topin në rrjet. 3 gola për Hamdi Salin. Për të përshëndyer Remzi Sandiku. Vjen këto moment në përshëndim aty, mbyllen gjithçka në Korçë, arrin të triumfojë 5-1 thellësisht skuadra
e Skënderbeut përballë Flamurtarit, një fitore thellë e Korçarëve.